Dritani thot ka pak edhe mentalitet si duam ne, çfarë presim ne, nuk është se s'kemi marrëdhënie me shqiptarët e Kosovës, po presim që të na ftojnë. Nuk e din nëse Edlira ka një këndvështrim tjetër apo konfirmon ndonjë nga këto këndvështrime që erdhën tani në studio. Më dëgjon Edlira? Mendoj që po shumë mirë. Mendoj që kjo mosha, grup mosha 65-75 vjeç është grup mosha e pensionistëve, që ashtu kështu në Shqipëri nuk i kanë të ardhurat e mjaftueshme që të dalin për ekspozicione dhe gjëra. Ndoshta edhe kjo është një pengesë, edhe për shifrat e juaja u tregua domethënë që ishte edhe pjesa e të ardhurave që ishte ulët edhe vinin kryesisht nga zonat rurale. Pra është një kompleks i gjërave, nuk është thjesht diçka që mund të themi që nuk erdhi festa në bështë tisa tjetë e pasaj që 65-75 vjeç nuk është që dinë edhe s'ki, që nuk ju vjen interesantë të shkojnë edhe në Brzovic, apo në Preval, apo në Dragash, apo në Bogaj, apo ku do të tjetër. Një, ka një do një nga... Që Shqipëria ka vetin, po Kosova ka Malin, ka Borën, që për cilën shqiptarët e Shqipërisë janë të dëshëruar dhe më gjithë e presin. Është vërtet që infrastrukturat ende janë në tentativa për të përmjësuar, ka përmirësime kolosale, në këto 19 vite që jetojnë këtu ka përmirësime të dukshme që unë shohi prek për ditë, nuk mund të themi që ofrohen kushtet maksimale se që mund të qenë të pistat e Zvicrës, por që janë të krahasueshme me vendet e rajonit për aq sa ne dim të skijojmë dhe për aq sa neve na pëlqen Bora. Është edhe gjë pastaj nëse flasim të skiator profesionist apo gjëra të tjera. Kam një pyetje shumë të drejtë për drejt nga eksperjenca jote. Eda, më dëgjon? Më shumë se sa analizë, ka ndonjë nga rrethi jot familjar i Shqipërisë? Fisi, po themi, familja me rraf, që nuk ka qenë asnjëherë në Kosovë, njehti një njerëz të afërt tëndin, që nuk ka qenë asnjëherë në Kosovë, megjithëse ti jeton aty? Çfarë i pengon ata? Ta vizitojnë Kosovën. Ndoshta i pengon që unë shkoj shumë shpesh në Tiranë dhe shoh punën. Nuk i lë ti marr i malli.